25 seconds and counting, we are still go. 20 seconds, guidance alert, the guidance system now going internal. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8. Ignition sequence start. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Launch commit. Liftoff. We have liftoff with Apollo 14. 3 minutes past the hour. The tower is clear. Houston is controlling. Pitch now. 16 seconds. Pitch and roll program started. 14 maneuvering to a proper flight course. Shepard reports roll program completed. Pitch profile still in progress. 37 seconds. Alan Shepard u lind në Easterry, New Hampshire, më 18 nëntor 1923. Shepard është kozmonauti i parë me origjinë shqiptare. Ai kreu Akademinë Detare Amerikane në Annapolis. Kreu dhe një shkollë për pilot jo ushtarak, për të vazhduar më pas studimet për pilot në Patuxent, Maryland, si dhe shkollën detare në Newport, Rhode Island, më 1958. Më 5 maj 1961, komandanti marinës Alan Bartlett Shepard Jr. lëshohet në hapësirë në bordin e kapsulës hapsinore Freedom 7, duke bërë astronaut i parë amerikan që udhëton në hapësirë. Fluturimi suborbital, i cili zgjati 15 minuta dhe arriti një lartësi prej 116 milje në atmosferë, ishte një triumf i madh për administratën kombëtare të aeronautikës dhe hapësirës NASA. Më 5 maj 2021 u përkujtua 60 vjetori, ku Alan Shepard hyri në histori si amerikan i parë në hapësirë. NASA u krijua më 1958 për përpjekjet hapësinore të Shteteve të Bashkuara, përpara arritjeve të fundit sovjetike, të tilla si lëshimi i satelitit të parë artificial në botë, Sputnik 1, në 1957. Në fund të viteve 50 dhe në fillim të viteve 60, dy superfuqit garuan për të bërë vendi i parë për të dërguar një njeri në hapësirë. Më 12 prill 1961, programi hapësinor sovjetik fitoi garën kur kozmonauti Yuri Gagarin u lëshua në hapësirë, u vu në orbit rreth planetit dhe u kthye i sigurt në tokë. Një muaj më vonë, fluturimi suborbital i Shepard rivendosi besimin në programin hapësinor të Amerikës. Më 1961 u ngrit në hapësirë si njeriu i parë në botë rusi Yuri Gagarin. Ai fluturoi në kozmos si pasager, kurse Shepard në misionin Apollo 14 në janar shkurt 1971 e manovroi vet anijen kozmike. Si kozmonaut, ai është i pari që ka fluturuar në kozmos si amerikan dhe i pesti që ka shkelur në hënë.
Shepard mori disa momente gjatë uljes së Apollo 14 për treguar hobin e tij për golfin. Ai bëri 2 goditje bazuar në të dhënat nga ekuipazhi. Grupi zbuloi se topi i parë u gjuajt 22 metra dhe i dyti rreth 37. Përpara se të bëhej një astronaut i NASA-s, Shepard kishte një emër të suksesshëm si një aviator dhe pilot prove, por kalimi nga piloti provë për të ecur në hën thuajse nuk ndodhi. Pasi u emërua një pilot komand për misionin binjakët në 1964, Shepard filloi të përjetonte shqetësime shëndetësore, duke u diagnostikuar me një sëmundje të rëndë. U emëruan në një punë zyre. Shepard ndoqi trajtimin për gjendjen e tij për 6 vite të ardhshme. Ai nuk hoqi dorë duke besuar se mund të shërohej. Mbi të gjitha ai ishte në një mision. Shepard shprehej: "Ky problem quhet sëmundja e Meniere. Shkakton marramendje të përzierë, mungesë ekuilibrie të tjerë. Parashikimet janë që në disa raste ishte i korrigjueshëm. Unë kam bindjen në rastin tim do të korrigjohet." Pavarësisht se ishte paralajmëruar se shanset ishin vetëm 20% për një kurim, Shepard e kapërceu dhe kapi në shansin e vetëm që ai të kthehej të ishte një astronaut aktiv. Ka raste për të sëmurët, kur duket se shanset janë të frikshme, që mund të kurohen. Jo gjithmoni është dhënë shumë shpres Ellen. Shmangja e kripës, ndryshimi dietës, ecja dhe zvoglimi stresit mund të ndihmoni në sputjen e simptomave. Mbi një karton të fort është vendosur një fotografi anijes kozmike Apollo 14, fotografi e bërë nga sipërfaqja e hënës. Krahas kësaj fotografie është vendosur një flamur shqiptari për masave të vogla. Nën të është shkruar Antares at Frau Mauro, kurse poshtë fotografisë është edhe ky mbishkrim: "This flag was carried to the moon on board Apollo 14 in January." Ky dokument që përmban flamurin shqiptar me fotografi në hënë së bashku me mbishkrimet i është dorëzuar prej vetë astronautit Alan Shepard, një diplomat shqiptar, i cili ishte pjesë në sesionin e 26 të Asamblesë së Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara. Alan Shepard u martua me Louise Shepard më 3 mars 1945, pas diplomimit të tij në Akademinë Detare të Shteteve të Bashkuara. Çifti qëndroi 3 dekada në Houston gjatë fillimit të viteve 60 dhe mbajtën shtëpi në Breckenridge dhe Texas derisa u vendosën në Pebble Beach, Kaliforni, në fillim të viteve 90. Ellen dhe Louise janë prindër të 3 vajzave, Alice, Laura dhe Juliana. Louise i rriti 3 vajzat për shirmbesën e saj për shkak të vdekjes së parakoshme të motrës së saj. Alan Shepard, si shumë prej astronautëve të tjerë, në të gjitha misionet Mercury dhe binjakët kishte marrëdhënie me femra të tjera, por që në publik Louise i hodhi poshtë spekulimet për thrathti. William Gregory, një tjetër astronaut shqiptaro-amerikan. Gregory lindi në Lockport, New York, më 14 maj 1957. Është me origjin nga fshati Dardhi Korçës. Më 79-ën u diplomua për shkenca inxhinierike në Akademinë e Forcave Ajrore. U zgjodh nga NASA në janar 1990 dhe u shpall astronaut në korrik 91. Fluturimin e tij të parë, Shuttle STS-67 në hapësirë kreu më 2 mars 95 nga qendra e hapësirës Kennedy dhe ul në tokë më 18 mars 1995. Ka vendosur rekordin e fluturimeve në hapësirat kozmike me 16 ditë dhe 15 orë duke plotësuar 262 rrotullime drejt tokës. Ai fluturoi mbi 11 milion kilometra në kozmos, ka mbi 400 orë fluturime në hapësirën kozmike krahas 5000 orëve si pilot.
Alan Shepard ndroi jetë më 21 korrik të vitit 98 në moshën 75 vjeçare. Çmimi Alan Shepard Technology and Education jepet çdo vit në vlerësim të kontributeve të jashtëzakonshme në përdorimin kreativ dhe inovativ të teknologjisë në arsim, nga pedagogët e K12 ose personeli arsimor. Çdo vit Fondacioni Memories i astronautëve në bashkëpunim me NASA dhe Fondacionin Hapsinor zgjedh një mësues që shfaq frymëzim të jashtëzakonshëm për studentët për të mësuar në lidhje me shkencën dhe teknologjinë në klasë. Ky çmim paraqitet në simpoziumin hapsinor në Colorado Springs. Çmimi një për susmërinë, cilësinë dhe inovacionin, zhvillimin dhe zbatimin e teknologjisë në klasë ose në zhvillimin profesional të mësuesve.